Gazetari dhe raportuesi prestigjozës gjermane Frankfurter Allgemeine Zeitung për Europën juglindore, Michel Martens, nëpërmjet një postimi në rrjetin social X, ka bërë me dije se presidenti serb Aleksandar Vučić është bashkuar me liderët e tjerë të rajonal në dënimin e krimeve ruse në Ukrainë. Merten si cili që një kohë të gjatë përsjell nga afër zhvillimet politike në Europën juglindore, përfshir Ballkanin Perëndimor, ka thënë se presidenti serb ka mbështetur një deklaratë përbashkët ku kërkohet që përgjegjësit për krime lufte në Ukrainë të paraqiten para drejtësisë. Në Athin, liderët e dhjetë shteteve të Europës juglindore dënuan krimet ruset luftës në Ukrajin dhe mbështetën sielin e përgjejzve para gjyqit. Kte ka përkraur dhe presidenti Sërbis Aleksandr Vucic, ka shkruar Mertens teksa dhe ka publikuar një pjesë të deklaratës.